më shumë se një shekulli, në qendër të Ballkanit ka ekzistuar një plan i fshehtë, një dëshirë e përhershme të arrihej deti i ngrohtë i Adriatikut përmes tokave shqiptare. Një plan që do të përfshinte diplomaci, luftra, aleanca dhe tragjedi njerëzore. Ky dokumentar nuk është thjesht një rrëfim historik, është një udhëtim nëpër ambicie, ndërhyrje dhe përplasje që formësuan fatin e Shqipërisë moderne. Një histori ku emrat e Beogradit dhe të Moskës lidhen fort me një synim të përbashkët, daljen në detin Adriatik. Në Ballkan, gjeografia është gjithmonë politik. Serbia, e vendosur në qendër të gadishullit pa dalje në det, ka ndjerë gjithmonë mungesën e Bregdetit si plagë gjeostrategjike. Ndërsa Rusia, shumë më larg, e madhe dhe e ftohtë, ka parë gjithmonë në jug një rrugë drejt deteve të ngrohta, mes dheut e mëtej. Kështu që në fund të shekullit 19, ëndra serbe dhe interesi rus u kryqëzuan në një pikë të vetme, Adriatikun. Në ato kohë, Adriatiku nuk ishte thjesht det, ishte çelësi i tregtisë, ndikimit dhe pushtetit. Ai që kontrollonte Bregdetin, kontrollonte hyrjen në Ballkan. Dhe për Serbinë, të mbetur brenda kontinenteve, kjo ishte një pengesë e padurueshme. Në Beograd, politikanë akademik filluan të artikulonin një vizion të ri. Serbia duhej të kishte dalje në det. Historiani serb Jovan Cvijić do ta përkthente këtë në doktrinë. Një shtet që nuk ka det, nuk është i plot. Por ku do të kalonte rruga e Serbisë drejt detit? Përgjigjja ishte e qartë, përmes Sanxhakut dhe veriut të Shqipërisë. Ky korridor toksor, i ngushtë por jetik, ishte porta natyrore që do ta lidhte Serbinë me Adriatikun, dhe në sytë e diplomatëve rusë të kohës do të ishte një fitore strategjike, një aleat slav në brigjet e Mesdheut. Në vitet 1870-1910, Serbia u përpoq të kthehej nga fjalët në plane. Në arkivat e jashtme serbe gjenden dokumente ku përmenden rrugët e planifikuara drejt Adriatikut. Në to, përfshihen qytete si Peja, Gjakova, Shkodra, të gjitha territore shqiptare. Në vitin 1909, ministri i jashtëm serb, Milovan Milovanović, i deklaronte ambasadorit britanik në Beograd se Serbia duhet të sigurojë dalje në det përmes një korridori që kalon në veri të Shqipërisë. Kjo nuk ishte më vetëm teori akademike, ishte politikë shtetërore. Në të njëjtën kohë, Rusia mbështeste planin. Në Petersburg, Ministria e Jashtme ruse e shihte Serbinë si mjetin më të përshtatshëm për të zgjatur ndikimin rus në Ballkan. Një dalje serbe në Adriatik do t'i siguronte Rusisë një partner të fortë dhe një pikë presioni ndaj Austro-Hungarisë e Italisë. Kështu lind koncepti serbo-rus për daljen në detin e ngrohtë, një ide që do të përcaktonte dekadat e ardhshme të konfliktit në Ballkan. Në këtë strategji, Sanxhaku kishte rol jetik. Nëse Serbia do të kontrollonte këtë territor, do të kishte korridor drejt Adriatikut. Nëse do të bashkonte forcat me Malin e Zi, do të prekte Bregdetin shqiptar. Por, kishte një problem të madh, Shqipëria ekzistonte, dhe shqiptarët, megjithse ende nën perandorinë osmane, nuk do të pranonin të bëheshin urë për ambicjet e vuaja. Për ta kuptuar rolin rus, duhet të kthehemi në fund të shekullit 19. Rusia e carit shihte veten si mbrojtëse të popujve slav në Ballkan, por përtej retorikës fetare e kulturore, fshihej një interes i ftohtë strategjik, dalja në detet e ngrohta. Që nga luftrat kundër perandorisë osmane, Rusia kishte tentuar të depërtonte në mesdhe. Pasi u pengua në ngushticat e Bosforit nga perandoria osmane dhe fuqitë perëndimore, ajo kërkoi rrugë alternative. Ballkani u bë mjeti, Serbia ura. Në dokumentet diplomatike ruse të fillimit të shekullit 20, gjendet termi linja jugore strategjike. Kjo linjë do të kalonte nga Rusia drejt Serbisë e më pas drejt Adriatikut.
Në vitin 1908, kur Austro-Hungaria aneksoi Bosnjën e Hercegovinën, Rusia e pa si provokim të drejt për drejt. Në Beograd, shtypi i kohës shkruante: nëse Vjena del në Adriatik, Beogradi duhet të dalë po ashtu. Kështu nisi gara e heshtur, kush do të mbërrinte i pari në det. Për Serbien, kjo ishte çështje mbijetese kombëtare. Për Rusin, ishte çështje prestizhi imperial. Diplomatët rus nisën ta mbështesnin hapur Serbin, duke i siguruar ndihmë ushtarake dhe financiare. Në dokumentet e arkivave serbe, një korrespondencë vitit 1911 midis ambasadorit rus Hardvig dhe qeverisë serbe tregon qartë: çdo hap që forcon Serbin drejt perëndimit është fitore e përbashkët. Kjo fitore e përbashkët do të kishte kosto të jashtëzakonshme për shqiptarët, sepse në hartat që vizatonin gjeneralet e Beogradit dhe këshilltarët e Moskës, Shqipëria Veriore shihej si territor tranzit, jo si shtet që duhej të ekzistonte. Në këtë mënyrë, ideja për dalje në Adriatik u bë pjesë e një strategjie më të madhe, projekti Panslav. Ky projekt synonte bashkimin e të gjithë popujve slav në mbrojtjen e Rusisë dhe zgjerimin e kufive serb në drejtim të perëndimit. Por rruga drejt detit kalonte përmes tokave shqiptare, tokash që nuk do të dorëzoheshin lehtë. Në prag të shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, tensioni arriti kulmin. Në Beograd, qeveria serbe përgatitej për luftë. Në Petersburg, diplomacia ruse përgatitej për ndërhyrje. Dhe në Londër, fuqitë e mëdha shikonin me shqetësim përplasjen që po afrohej. Një përplasje që do të vendoste fatin e Ballkanit dhe të Adriatikut. Në vjeshtën e vitit 1912, gadishulli ballkanik mori flak. Shtetet e vogla që kishin qenë nën sundimin e perandorisë osmane, Serbia, Mali i Zi, Greqia dhe Bullgaria u bashkuan për t'i shpallur luftë perandorisë së rënuar. Lufta ballkanike e parë ishte, në pamje të parë, një përpjekje për çlirim, por në thelb ajo ishte një garë për territore dhe dalje në det. Serbia, e përkrahur nga Rusia, kishte një objektiv të qartë, të dilte në detin Adriatik. Në Beograd, kryeministri Pashiq i deklaronte ambasadorëve rus: pa dalje në det, Serbia mbetet e bllokuar në male. Ndërsa ushtrit serbe përparonin në Kosovë e Sanxhak, Mali i Zi zbriste në Shkodër. Dy forcat u takuan në kufit e veriut shqiptar dhe synimi i përbashkët ishte i qartë: Shkodra dhe Lezhë, portat e Adriatikut. Por aty i priste një pengesë që se kishin llogaritur, shqiptarët vetë. Më 28 nëntor 1912, ndërsa topat serbe malazes përparonin drejt Bregdetit, në qytetin e Vlorës ndodhi diçka që do t'i ndryshonte llogaritë të gjithëve. Shqipëria shpalli pavarësinë. Në një shtëpi të thjesht, në një flambur të kuq me shqiponjë të zezë, Ismail Qemali dhe delegatët nga të gjitha viset shqiptare shpallën lindjen e një shteti të ri. Ishte një akt guximi, por edhe një pengesë e madhe për planet serbo-ruse. Në atë moment, Serbia e kuptoi se për të arritur Adriatikun duhej të pushtonte një shtet që sapo kishte lindur. Në Beograd, Pashiq shpalli: Shqipëria është krijim artificial i fuqive të mëdha. Ne nuk mund të pranojmë që të na ndalohet dalja në det. Në të njëjtën kohë, Rusia reagoi me diplomaci të dyfisht. Zyrtarisht mbështeste paqen dhe stabilitetin, por në prapasken kërkonte që Serbia të përfitonte sa më shumë territore. Në telegramet e ambasadës ruse në Beograd ruhet shprehja: një dalje e kufizuar në Adriatik për Serbin është e dëshirueshme për ekuilibrin slav. Ndërkohë, fuqitë e mëdha europiane, Austro-Hungaria dhe Britania, kundërshtuan ashpër këtë plan. Në Londër, u mblodh konferencë e ambasadorëve, dhjetor 1912, gusht 1913. Ajo kishte një qëllim të vetëm, të ndalonte Serbin dhe Malin e Zi të dilnin në Adriatik. Në konferencën e Londrës, përfaqësuesit e 6 fuqive të mëdha, Britania, Franca, Gjermania, Italia, Austro-Hungaria dhe Rusia, diskutuan për muaj të tërë.
Në qendër të debatit ishte një pyetje e vetme: a duhet Serbia të ketë dalje në det? Rusia e mbështeste idenë, Austro-Hungaria e kundërshtonte, Britania përpiqej të balanconte. Në fund, diplomacia austriake triumfoi. Serbia nuk do të kishte dalje në Adriatik. Në vend të kësaj, ajo do të kompensojë me zgjerim në drejtim të Maqedonisë. Për të penguar kontakti drejt për drejt me detin, u vendos që midis Serbisë dhe Malit të Zi të krijohej shteti shqiptar. Një vendim që shpëtoi jo vetëm sovranitetin e Shqipërisë, por edhe vetë ekzistencën e saj si barrierë natyrore ndaj ekspansionit slav. Por kufit u përcaktuan në tavolinë, jo në terren. Shqipëria humbi treva të mëdha, Kosovën, Tetovën, Dibrën, Preshevën, të gjitha në favor të Serbisë dhe Malit të Zi. Megjithatë, Bregdeti shqiptar mbeti i paprekur, Adriatiku nuk u ndan. Në Beograd, ky vendim u quajt Tradhtia e Londrës. Në Moskë u quajt pengimi i misionit slav. Në Vlorë u përjetoa si mrekulli diplomatike. Kur shpërtheu lufta e parë botërore, në vitin 1914, Aleanca e vjetër serbo-ruse u ringjall. Rusia hyri në luftë në mbrojtje të Serbisë pas atentatit të Sarajevës. Por në prapasken, qëllimet strategjike mbetën të njëjta, një Ballkan në ndikimin rus dhe një dalje serbe në det. Në vitin 1915, trupat serbe tentuan sërish të hapnin rrugën drejt Adriatikut, duke kaluar përmes Shqipërisë së Veriut, por fushata dështoi. Ushtria serbe, e shkatëruar nga ofensiva austro-hungareze, u detyrua të tërhiqej përmes maleve shqiptare në një nga eksodet më të vështira të luftës. Ky rrugtim tragjik, i njohur si tërheqja e madhe, la pas 10 mijëra të vdekur. Por edhe një ironi historike. Për të arritur në brigjet e Adriatikut, Serbia kaloi përmes Shqipërisë, por jo si pushtuese, si e shpartalluar. Në brigjet e Durrësit dhe Vlorës, trupat e saj u evakuan nga flotat franceze dhe britanike. Adriatiku u bë streh, jo fitore. Pas luftës së parë botërore, Serbia doli nga rënojat si fituese dhe u shndërrua në shtetin e ri të Mbretërisë së Jugosllavisë. Në dukje, ajo kishte arritur një bashkim slav. Në realitet, kishte krijuar një strukturë që do të shërbente për plane të reja. Në dokumentet e Ministrisë së Jashtme Jugoslave të viteve 20, gjejmë përsëri të njëjtën shprehje: dalja në det është e domosdoshme për zhvillimin ekonomik të mbretërisë. Kësaj here, plani përfshinte portin e Shëngjinit si objektiv strategjik. Në hartat ushtallake të Beogradit, vija logjistike drejt Adriatikut shënohej përmes Kukësit e Lezhës. Por Europa e pasluftës ishte nën kontrollin e fuqive perëndimore. Çdo tentativë e Jugosllavisë për zgjerim u kundërshtua nga Italia, e cila kishte tashmë ndikim të madh në Shqipëri. Në këtë mënyrë, Adriatiku mbeti jashtë duarve slave. Në Moskë, ndërkohë, kishte ndodhur revolucioni bolshevik. Rusia cariste nuk ekzistonte më, por synimet strategjike në thelb nuk kishin ndryshuar. Bashkimi Sovjetik shihte ende Adriatikun si portë të mundshme për ndikim në mesdhe. Në vitet 30, Moska nisi lidhjet me komunistët ballkanik, përfshirë ata në Jugosllavi dhe Shqipëri. Por këto lidhje do të shfaqeshin plotësisht vetëm pas luftës së dytë botërore. Pas luftës së dytë botërore, harta e botës ndryshoi përgjithmonë. Në njërin anë, Shtetet e Bashkuara dhe aleatët e tyre perëndimor. Në anën tjetër, Bashkimi Sovjetik dhe Bloku Komunist. Në mes, Ballkani, terreni trazuar, i ndar, por me rëndësi strategjike të jashtëzakonshme. Në fillim, Bashkimi Sovjetik besonte se përmes Jugosllavisë së Titos do të mund të arrinte më në fund ndikim të drejtpërdrejtë në Adriatik. Jugoslavia kishte dalje në det, ushtri të fortë dhe ndikim në të gjithë Ballkanin. Por, në vitin 1948, ndodhi përçarja e madhe, Tito kundër Stalinit. Ky konflikt i prishi planet e Moskës për një prani të drejtpërdrejtë në Adriatik.
Stalini e quajti Tito strajthtar të socializmit, ndërsa Tito u kthye drejt një politike të pavarur. Në këtë mënyrë, për herë të parë pas dekadash, Rusia humbi ndikimin e drejtpërdrejtë në Ballkanin Perëndimor. Por, edhe pse ndar ideologjikisht, Beogradi nuk e braktisi ëndrrën gjeopolitike për Adriatikun. Në raportet sekrete të Ministrisë së Jashtme Jugoslave të viteve 50, përmendet vazhdimisht interesi i veçantë strategjik për Bregdetin shqiptar. Në këtë skemë të ndërlikuar, Shqipëria u bë pengesa më e madhe për planet e çdo fuqie lindore që kërkonte të dilte në Adriatik. Pas 1945-s, vendi u shtrëndërua në një nga aleatët më të bindur të Bashkimit Sovjetik. Por pas vitit 1961, edhe ky raport u prish. Shkaku ishte baza ushtarake e Pashalimanit në gjirin e Vlorës, baza më e rëndësishme detare e Bashkimit Sovjetik në Mesdhe. Nga aty, Rusia kishte më në fund këmbët në Adriatik. Por kjo zgjati vetëm pak vite. Enver Hoxha e akuzoi Hrushovin për revizionizëm dhe urdhëroi largimin e oficerëve sovjetik. Në pak muaj, flota ruse u detyrua të tërhiqej. Adriatiku sërish u mbyll për Moskën. Kjo ishte një humbje e madhe për Bashkimin Sovjetik. Në raportet e brendshme të Ministrisë së Mbrojtjes në Moskë të vitit 1962 shkruhet: humbja e bazës së Pashalimanit na largon nga Mesdheu dhe dobëson linjën jugore të ndikimit ton. Por për shqiptarët ishte një akt sovraniteti. Shqipëria u izolua, por mbrojti Bregdetin e saj nga çdo pranie huaj. Në vitet që pasuan, balanca e forcave në Mesdhe ndryshoi. NATO mori kontrollin e plot të Adriatikut. Flota e 6 amerikane, me bazë në Itali, siguroi dominimin perëndimor. Në këtë mënyrë, as Bashkimi Sovjetik dhe as Jugoslavia nuk munden kur të krijonin prani reale në det. Megjithatë, në prapasken, Moska vazhdonte të ushqente lidhje të ngushta me element politik pro-rus në Ballkan. Në raportet e CIA-s të viteve 70 përmendet një term interesant: strategjia e ndikimit të heshtur në Ballkanin Qendror. Kjo strategji synon të krijimin e rrjeteve ekonomike, kulturore dhe ushtarake që do ta mbanin të gjallë ndikimin rus në pritje të një momenti të ri historik. Ky moment do të vinte më vonë, me shpërbërjen e Jugosllavisë dhe rënien e Bashkimit Sovjetik. Në fund të viteve 80, bota u trondit. Bashkimi Sovjetik po shpërbëhej, lufta e ftohtë po mbaronte. Dhe me të, po shuheshin shumë prej ekuilibrave të vjetër. Në Ballkan, ndarja midis lindjes dhe perëndimit u zbeh. Por në vend të paqes, shpërtheu kaosi i ri i nacionalizmave. Në Serbi, Slobodan Milošević shfrytëzoi retorikën historike për bashkimin e trojeve serbe. Ishte një rikthim i së vjetrës, një Serbi e madhe me dalje në det. Në dokumentet e brendshme të Beogradit të fillim viteve 90 përmendet termi Korridori Verior i Adriatikut, që përfshinte Malin e Zi dhe pjesën veriore të Shqipërisë si zonë influencash. Në të njëjtën kohë, Rusia e dobësuar, por e vendosur për të mos humbur ndikimin, nisi të mbështesë hapur politikën serbe në rajon. Nga viti 1991 deri më 1999, Ballkani u kthye në arenë lufte. Nga Kroacia në Bosnjë e deri në Kosovë, konfliktet etnike shkatruan një rajon të tërë. Në çdo fazë të këtyre luftrave, Rusia u pozicionoa në krah të Serbisë. Në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, Moska përdori veton e saj disa herë për të penguar ndërhyrjet ndërkombëtare. Në mediat ruse, propaganda përforconte narrativën se Serbia është mbrojtësja e botës ortodokse kundër perëndimit.
Por qëllimi nuk ishte vetëm fetar apo kulturor. Në prapasken, strategët rus flisnin hapur për nevojën e një pranie ruse në Adriatik. Në një raport të Akademisë Ushtarake Ruse të vitit 1998 thuhet: nëse NATO konsolidon kontrollin e saj mbi Adriatikun, Rusia humbet ndikimin në të gjithë Mesdheun. Në këtë periudhë, Rusia furnizoi Serbinë me armë dhe mbështetje logjistike pavarësisht sanksioneve ndërkombëtare. Kur NATO ndërhyri në Kosovë më 1999, Moska e quajti agresion ndaj botës slave. Kështu, ideja për daljen e Adriatik u shndrua në simbol, jo më një korridor ekonomik, por një kauz politike e kombinuar me mbijetesë gjeopolitike. Në vitin 2008, Kosova shpalli pavarësinë, një akt historik i cili ndryshoi përfundimisht ekuilibrat në Ballkan. Për Serbinë, ishte humbja e zemrës së mitit të vet kombëtar. Për Rusinë, ishte mundësia për të rifituar ndikim përmes politikës së mbrojtjes së aleatëve. Moska e Beograd nisën sërish të flasin me një gjuhë të përbashkët. Në takimet mes Vladimir Putinit dhe udhëheqësve serb, u përmend vazhdimisht nevoja për korridore energjetike dhe tregtare drejt Mesdheut. Ishte e njëjta ëndër e vjetër, dalja në det të ngrohtë. Sot, Rusia nuk kërkon më port ushtarak në Adriatik, të paktën jo publikisht, por përmes energjisë, ndikimit politik dhe propagandës, ajo përpiqet të rikrijojë praninë e humbur. Në të njëjtën kohë, Serbia vazhdon të shfaq interes për Bregdetin shqiptar, përmes projekteve ekonomike dhe lidhjeve me Malin e Zi. Në dokumente strategjike të vitit 2022 të Ministrisë së Mbrojtjes serbe, përmendet qartë: qasja në tregjet detare është kusht për zhvillim kombëtar. E njëjta fjalë që dëgjohej edhe në vitin 1912. Mbi një shekull ka kaluar që nga koha kur Beogradi dhe Moska filluan të ëndërronin daljen në Adriatik. Në gjithë këtë kohë, historia ka ndryshuar perandori, kufi dhe sisteme, por një gjë ka mbetur e pandryshuar: rëndësia e këtij deti. Adriatiku nuk është thjesht ujë, është simbol i hapjes, i lirisë dhe i sovranitetit të Shqipërisë. Sa herë që ky det është kërcenuar, shqiptarët kanë qëndruar në bregun e tij, ndoshta të vegjël në numër, por të mëdhenj në vullnet. Sot, ndërsa bota sërish ndodhet në tension mes lindjes dhe perëndimit, hijet e vjetra përpiqen të ringjallen. Por historia ka treguar një mësim të thjeshtë: kushdo që ka tentuar të marrë Adriatikun pa lejen e këtij vendi, ka dështuar. Nga perandorit të luftrat, nga doktrinat të aleancat, një gjë është e qartë: në brigjet e Adriatikut, historia nuk harron. Ajo përsëritet për ata që nuk e mësojnë dot.